Knatat e Tirana do të mbyllin javën e fundit të gjysmës kampionatit dhe për më tepër ditën kalendarik 2023, një sezon i mrekullueshëm për skuadrën e Gnatias në këtë udhtim të saj në portierëve dhe tani do të jetë gati për të sinjalizuar startin e kësaj sfide. Shumë fat Tiranës, shumë fat e Gnatias, nis takimi këtu në qytetin e Rogozhinës. Tirana me fanellat e bardha, ndërkohë që të kësaj faze, pra gjysmës kampionatit. Ky është e kohe, do mundohemi edhe ta inkuadrojmë. Ky është Julian Ahmataj, fitore pas 4 zgjedhjeve pa fitore edhe barazimit do bënte punë për skuadrën Bardhë-Blu. Shkon çfarë pasimi Spaiu për Paulauskas në duelin me Bruno Lulajn. Paulauskas e ka vetëm goditë nuk ishte, ishte si një pasim ky topi Spahiut, por i mrekullueshëm edhe sprinti i Paulauskas. Abazaj nuk arrit dot ta shfitë ndesh kush. Top me të jashtëmen i rrezikshëm, postuar në krahun e majt, Latifi në qendër, Axhiu nga djatha. Me jetë është diçka që ata e bëjnë me sigurit plot, pavarësisht një gabimi që dhe mund tjetë më lugja. Tani në krahun e majt është Ndreca, gjithë Ndreca, hethi shikim në qendër të zonës, krosi ti, grushton Kozi, më pas më lugja, godet fort, më lartë ka zhduhet, aksioni bukur, i skuadrës e Gnatias. Edhe një tjetër shieni. Ndryrje Metës ka humbur topin. Ndreca, i thënë Ndreca, pasimi për Lemine. Një thënë Lemine, vënë pak pasimin, kontrolon Kozi. Deliu, çfar topi mrekullueshëm për Imal Axhiu, ka një shans shkëlqyer Tirana. Realizon Axhiu. 0-1. Ndërshkojnë Bardhë-Blu në minutën e 25. Udhëheq Tirana 0-1 tani. Gol i parë për Rimal Axhiun, i shtohet listës së shumëtarëve kanë shënuar për skuadrën e Tiranës. Dy gola vitin e kaluar. I shënonte kundër Teutës dhe kundër Erzenit. Do të shënojë edhe kundër Gnatias 0-1. Rimal Axhiu. Lemine, i bukur vertikalizimi. Cross Kozi kontrollon mjaft mirë këtë herë në Tiranës. I fokusuar tek Tiranë, Zuta ndjen veten e sigurt. Bukur, një skem kjo, Gjallari, godet, mbetet aty topi Abazaj. A shojmë njërë të përsëritur skemën, shikoj si mbetet Iskandar, nuk shon do ta mbyll. Ky është momenti kur Elbano Oleksi ka mbetur dhe ai i dëmtuar pas përplasjes me Oxhallarin. Në më pas goditja Bazajt, pak vështirë kalon dhe topi. Mori pak më shumë veten në skuadra e Tiranës, po vazhdon të insistoj. Tjetër skem kjo. Deliu provon fort, përfundon jashtë. Bukur tani, Leon Kozi për pak Spahiu, mund të kishte përfituar. Edhe një zhjeni topin, hapin që bën lojës në krahun e majt, ku Ndreca është gjithmonë prezent me kokë të herë, jo me të majtën. Dhe vetëm për pak Spahiu, nuk e favorizojë për plasje topit që ngritë shumë lartë. Mjaft mirë në krahun e majt, provon Abazaj, ky top për Imal Axhiu, është rrjet edhe një herë tjetër, jo pozicion është loja. Pozicion jashtë loje i Rimal Axhiut, kështu thot asistenti, që ka patur një pamje më të pastër dhe më të qartë sa tonën. 27, ta shohim të përsëritur edhe një herë tjetër. Jo, ka qenë në nisje, nuk ka lidhje me Axhiun. Pra është pikërisht këtu në momentin e pasimit. Pozicion. Shkojnë të gjithë domat e shpesh tani për të pushuar, për të marrë disa udhëzime. Shumë skema të rrezikshme. Shohim Gnatian, Spahiu, ky top dhe Malota vetëm për pak nuk arrin dot të realizojë. Renato Malota krosi i rrezikshëm. Lugjës tek Henri Joel është gati për të kryzuar, ishte i lartë Kozi. Grushton më pas Ndreca. Provon me kokë. Edhe një tjetër momenti
Fangaj. I thje Fangaj. Krosi ti, Paulauskas. Me kokë lehtë për Leon Kozin që e pret pa probleme. Mund provoj nga distanca Spahiu. Leon Kozi devion goditje nga këmbi, goditje shumë e bukur e fortë e Spahiut. Aleksi. Tek skuadra e Tiranës, tek Elrana Miti që e shohim një herë tjetër. Këto janë pamjet. Rrezikon realisht shumë tani Albano Aleksi. Të kuqe. Nuk vlen e verdha. Albano Aleksi do të shkojë drejt në dhomat e zhvillimit tani. Kartoni kuq për Albano Aleksin janarit. Kur të rifilloj kampionati. Ndërkohë shpagalimi Lushkja. Lushkja përballë Sherrit Lushkja. Latifi dhe porta është për të dhe çon rrjet. Realizon Tirana Liridon Latifi. Realizon Liridon Latifi në minutën e 6 edhe një herë tjetër momenti me portën bosh Liridon Latifi, një nga golat më të thjeshtë karrierën e tij. Edhe një herë tjetër. Topi i devijuar rrezikshëm askush. Nuk e devijoi askush në fakt. Po për pak direkt nga kjo goditje, nga kjo cross gjuajtje e Spahiut. Ndërkohë është Latifi, ka dalë Sherri, gjithi Latifi provon godasa. Mundësi tani përsëri për Rimal Agjiu. Dhe ndërkohë përsëri në rjet Rimal Agjiu. 0-3 Tirana. Soni bukur me atë diagonale të Rimal Agjiu të çon topi në rjet. Ma të shkëputje fantastike pas pasimi të artë të Dokës. Në shkon kështu e Gnatja. Nuk shënon të tre gola që nga fitoria fundit, ndërko që Latifi. Me Lugja. Godet me Lugja. Përvëndon jashtë minutën e 80. Në nuk mi aftonin do njerë. Fantastik topi për Deliun. Gjithje Deliu, Abazaj, Abazaj. Pozicioni është loje. Këtu duke t'i mbajat në loj nga Janko, kam përshtypjen. Shohim dhe momentin e pasimit. Ndërkohë topi ka shkuar në rjet. Humbje e thellë e Ignatias. Kështë e humbur vetëm dy herë. Për herë të fundit, 4 gola i ka shënuar Interin miqësor Ignatias në muajin gusht. Tani shënon skuadra e Tiranës. Topi i Abazaj për Liridon Latifi dhe është goli 5. 5-0. 5-0. Deri para kartonit kuq ishte 0-1 rezultati dhe Ignatia ishte ajo që kërkonte me çdo kusht të barazonte rezultatin. Ai kartoni kuq me sa duket u kthye në një episod fatal për vendasit të cilët tani shpërfitojnë në fund. Dhe vjen këtu vështirësia përfundimtare. Fitore me shumë gola Tiranës, 5-0 mund Ignatian brenda rrogozhin me dy gola të Latifit, dy gola të Rimalaxhiu dhe një gol të Kristal Abazajt edhe në rolin e asistmenit, ndërkohë që